Biblioteka publike Apostol Meksi në Gjirokastër me mosh një shekullore mes fondit të librave numëron rreth 500 ekzemplar të botimeve relike në vite. Libri më i vjetër që ndodhet në fondin e saj është poema Historia e Skënderbeut e Naim Frashrit, botuar në Bukuresht në vitin 1898, për të vijuar me libra të fillim shekullit të kaluar të cilat janë botime artistike, shkencore dhe didaktike. Quhet fond i rrallë për shkak jo vetëm të vjetërsisë, por edhe të rëndësisë dhe përmbajtjes së tyre. Në këtë fond janë libra të ndryshëm, libra që kanë lidhje me shkencën, fizikën, ekonominë, juridikun, libra shkollor, aritmetik, këndim, matematik, gjuhësi, gramatika të ndryshme. Botimi më i vjetër që ne kemi është Historia e Skënderbeut e Naim Frashrit, botuar në Bukuresht në vitin 1898. Gjithashtu ne kemi gramatika të ndryshme të vitin 1909-1913. Kemi një libër shumë të rëndësishëm e bërë nga Johan Han, albanologu shumë i shquar shqiptar. Fondi i librave të rrallë në këtë bibliotekë shfrytëzohet kryesisht nga studentët, specialistë të fushave të ndryshme, por edhe të apasionuarit e librave dhe botimeve relike. Ky është një fond i rrallë dhe nuk është në përdorim të lexuesve të zakonshëm. Këto janë fonde që përdoren vetëm nga studiuës. Dhe vërteta është që këtu kanë ardhur shumë studiuës që kanë lexuar dhe kanë studuar mbi këto libra. Gjithashtu këtu janë përdorur në ekspozita të ndryshme, siç është ekspozita për me rastin e 100 vjetorit të krimit të bibliotekës. Biblioteka e Gjirokastrës është një ndër më historike dhe me fond të pasur librash në shkallë vendi. Ajo numëron rreth 120.000 tituj librash të ndryshëm në shqip dhe gjuhë të huaj, ndërkohë që vitet e fundit konstatohet një rritje interesi të lexuesve veçanërisht të moshave të reja.